Në prang të festave të fundvitit, sektori për punë të brendshmenet e tof ka përforcuar kontrolet të cilat kanë të bëjnë me zbulimin dhe pengimin e shitjes së mjeteve piroteknike. Sipas policisë, tregtarët, prindrit, nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme, sërish rikujtohen se shitja apo blerja, si dhe aktivizimi i fishek zjarëve në vende publike, obore, rrug, paraqet kundër vajtje për të cilën parashihet dënim prej 200 deri në 500 euro. Furnizimi dhe distribuimi në sasi më të mëdha paraqet vepër penale, për të cilën parashihet dënim të paktën deri në 5 vjet. Sektori për punë të brendshme në Detof apelon deri tek nxënësit që të përmbahen nga përdorimi i këtyre lojrave të rrezikshme me pasoja për shëndetin e tyre. Pjesëtarë të policisë së sektorit për punë të brendshme në Detof çdo ditë monitorojnë dhe kontrollojnë lokacionet ku vitet e kaluara janë shitur mjete piroteknike, sidomos në pjesën qendrore të qytetit të Detovës dhe Gostivarit. Nga policia thonë se ata që do të kapen duke shitur fishek zjarre do të përballen me padi adekuate pavarësisht sasisë dhe llojit.